Dhe këtë transfert kundër Bylisit dhe Dentus Çaste pa rinqjojnë këtë fitore Vila Trashi. Ta shumë e ditër absolutisht merit Arbnor Fejzullaj me kalimin e ti në arrim të futët brënda zonës shurben dhe këtë Trashi që ka te për tjesh për të shtyrë dobin rjet dhe për të quar në 0-2 avantajin në skuadrës së Partizanit.